Siguri talenteve të reja, finalista Akademisë së Ujeve ndali këtë javë dhe në qytetin e Korçës. Të ftuar në javën e muzikës, Irisi, Jurgena, Kristi, Saja, Graciano, Ana, Rina, Bledi, Klevisi, Angji, për tre orë ndezën sheshin kryesor të qytetit duke entuziasmuar mira qytetarë, jo vetëm me performancat moderne, por dhe me këngën popullore. Është nata e dytë e javës muzikës, që sapo ka filluar, që ka filluar dje me maratonën e këngës popullore. Unë në fakt isha kurios të shikoja nëse mundet që korçarët pra ne të suportojmë dy ditëresh një koncert për 3 orë në orët e vona të natës. Po siç e shikoni dhe vetë, sheshi është plot, sheshi qendror i qytetit është plot. Është një pjesë më rinore e qytetit sepse edhe profili i këtij koncerti është i tillë. Jam i bindur që në ditët në vijim, pra gjithë java e muzikës, do të jetë pro gjallëri, do të jap një puls të ri qytetit, ashtu siç është dhe slogani i kësaj fest. Kur e shikon kështu përballë është më ndryshe, sot tash kështu televizor. Po zgjavit më shumë. Është një emision, një koncert që është për të rinj. Është nga emisionet më të bukura që Kristi është djalë i ri, veçantë dhe me talent shumë të madh. Dhe më ka pëlqyer shumë, e kam ndjekur dhe Irisi më ka pëlqyer shumë. Është nga emisionet më të bukura. Suksesi talentëve të Akademisë së Ujeve tashmë i testuar edhe në sheshet e qyteteve të Shqipërisë, ka stacionin e radhës më datë 25 korrik në qytetin e Vlorës.